Me zditën e sotme u zhvillua mbledhje e rallës e këshillit bashkiak nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 17 projekt vendime, 6 prej të cilave u shtuan para ditën e sëntes. Këshilltarët e pranishëm i miratuan të gjitha pikat e planifikuara, nga të cilat më e rëndësishmja ishte buxheti i vitit 2021. 17 vendimet e sotme janë: 1. Përmiratimin e familjeve përfituese të ndimës ekonomike nga fondi i kushtëzuar për blok ndimën ekonomike deri 6% dhe fondi nga të ardurat e bashkis për muajnë vjetor 2020. 2 Përmiratimin e një shtese në kontratën e qiras me tarifën 1 euro kontrata, që mba në numrin 12.624 të datës 37.2019 dhe e lidur në përmjet bashkis durës si qira dhenës dhe shoqëris uni euro shpk si qira marës për pasurin një pjesë e katit të par të ish reparti të urëtës, me si përfaqe të përgjithshme 930 metra katror. 3 për miratimin e dhenjes me qiratë të ambjenteve me vendodhje në katin 0 të ndërtesës me numër pasurie 5 fraksion 109 të zyrës vendore 8.516 me si përfaqje të përgjithshme 585 metra katror. 4. 4. Për miratimin e programit të punës së këshilit të bashkis durës për periudën janar 2021-djetor 2021. 5 për vijimin e procedurave të prishjes së detyruar të një objekti banimi, pronë private, palat, ndodhur në njësin administrative nëmër 4 durës, në zaptim të ekspertizës së theluar, hartuar nga Instituti Indertimit në Tiran. 6. për miratimin e listës së familjeve përfituese të suvecioneve të qiras, të mbeturat të pastre, si pasoj e shembje së banesave të tyre, shkaktuar nga prishja e detyruare palateve, si pas ekspertizave të theluara hartuara nga Instituti Indertimit në Tiran. 7. Për miratimin e bugjetit të bashkis durës për vitin 2021, si dhe projekt bugjetin a fatmesëm të bashkis durës për vitet 2021-2023. 8 për miratimin e kalendarit të pregatitje së programit bugjetor a fatmesëm për vitet 2022-2024 dhe bugjetit vjetor. 9. Për miratimin e ngritje së këshilit artistiko-kulturor dhe shpërblimin e antarve të ti. 10. Për miratimin e listës emërore të nëzëndzve të arsimit para universitarë, dhe konviktet e shkollave të mesme profesionale që plotësojnë kriteret ligjore për përfitimin e bursave dhe pagesave për vitin shkolor 2020-2021. Një mëdjet për sistemin e taksave dhe tarifave vendore në qytetin e dursit për vitin 2021. Dë më për miratimin e prishjes së detyruar të ndërtesës me emërtimin Ambulant School Sukthiri, njësia administrative Sukth, që mba numrin 121 të listës paraprake miratuar nga vendimi i këshillit të ministrave nëmër 297, datë 28.04.2010, për shkak se është dëmtuar nga fatkisia natyrore e datës 26.09.2019 dhe se është rekomanduar të demolohet, si pas akt ekspertizës realizuar nga Institutin Dërtimi Tiran dhe miratimin përheqen nga kontabiliteti dhe lista paraprake të pronës me nëmër 121 me vendodhje në fshatin Kull, njësia administrative Sukth, me emërtimin Ambulans, Kull, Sukth i Ri. 13. Përmiratimin e dhenje sëndimës financiare, si pas listës së me subjektet përfituese të program grantit për rekonstruksionin ose riparimin e banesave të dëmtuara si pasoj e dëmeve të shkaktuara nga fatkesia natyrore e tërmetit të datës 26 në dorë 2019. 14 për miratimin e planit të përmisimit të shërbimit në arsimin parashkollor në bashkin durës. 15. Për miratimin e ndryshimit të kategorisë të dëmit në listat e mërore të familjeve përfituese të grantit për rikonstruksionin ose riparimin e banesave të dëmtuara si pasoj e dëmeve të shkaktuara nga fatkisia natyrore e tërmetit të datës 26 nëntorë 2019 të miratuara me vendimet e këshidit bashkjak, Numër 55 datë 26 i 6 i 2020, numër 64, datë 07, 07 2020, Numër 70, datë 20 i 07 2020. Numër 81, datë 10 i 8 i 2020. Numër 88, datë 31 i 8 i 2020. Numër 100, datë 39 i 2020. Dhe numër 115, datë 30 i 10 i 2020. 16. Për miratimin e listës së përfituesve, nga programi i rindërtimit si dhe grantit të rekonstruksionit për banesat individuale të dëmtuara nga fatkesia natyrore e tërmetit të datës 26 në dorë 2020 në njësit administrative me numër 356 Rashbul, Suk Pashkia Durës dhe 17 për miratimin e ndryshimit të aneksit 10 të vendimit të këshillit të ministrave numër 74 datë 24.07.2020 dhe Aneksi të 4 të vendimit me numër 77 që mban datën 10 i tetorit 2020